Ky mulli i vjetër ndodhet në fshatin Troshan të Lezhës dhe është ndërtuar shekuj më parë. Edhe sot që jemi në shekullin e 21, ky mulli ruhet me kujdes, ndërsa vazhdon ende bluarje në mënyrë tradicionale. Kjo nuk është për të fituar, por për të kujtuar të kaluarën tonë, thot Pjetër Ndrejca, pronari i këtij mulliri. Ai shton se nuk do ta braktis asnjëherë këtë mulli, të cilin thot se do t'ia trashëgoj brezave, siç vepruan edhe të parat e tij. Ki e ka kapacitetin për të blu i 8 kintal me 24 orë. Pa në lu i 8 kintal, 9 kintal me 24 orë. Me komunizmi se shtoj planin 18 kintal plan. 18.000 lek tatimet të asaj kohë. Edhe e boni 6.000. Kurse, haku i njerëzimit, i poplit, si ka thënë, 4.000. Ky mulli ka tërhequr vëmendjen në shumë turistëve të huaj, të cilët e kanë vizituar, si që janë edhe këto të rinj italian. Duke parë rëndësinë e tij dhe vjetërsinë që mbart, drejtoria monumenteve në Lezhë do të propozojë që ai të shpallet monument kulture.